Chérie, vois, allez vite, c'est déjà. C'est dans la cour. I aktivistëve dhe OJC-ve, të cilat kanë punuar në mënyrë të mbijetuar të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, kanë nevojë për ndihmë, për tej asaj të mbështetjes financiare. Sepse për më shumë se 15 vite pas përfundimit të luftës, të mbijetuar të dhunës seksuale nuk janë përmendur fare si kategori të viktimave të luftës. Si shoqëri dhe si shtet kemi injoruar vuajtjet pikëspari, dhembjet dhe nevojat e tyre. Kemi injoruar të merrin në të cilin ende gjenden gjithë se cila viktim. Në këtë mënyrë i kemi heshtur, i kemi izoluar dhe i kemi lënë në mëshirën e askujt. Ose nuk kemi qenë të vetëdijshëm se po e bëjmë këtë, ose nuk kemi dashur që të jemë të vetëdijshëm. Ca ky ynë final, ndërkaq duhet të jetë kërkesa për një drejtësi dhe vënje para gjyqit të gjithë atyre që kanë kryer këto vepra makabre. Është një situatë e ndihshme. Në qenë të Kosovës, edhe pse nështë jo është përgatituna, edhe jo me aqë njohurije, përvoja në këto tema, mendoj se e kanë dëshmuni, ka dishmëri caktume, që këtë temë, tema e dhimbjes, e plagës luftës, që është dhuna seksuale, viktimat, me mujtë në qëqinë tonë ka me e fitu drejtën e vetë. Një drejtë që nuk është vetëm materiale ose e karakterit normativ, ligjor, po ma shumë saqë. Edhe du të siguroj pra që institucionet e vendit e ndjejnë pjesën e tyre të përgjegjësisë, mirë po pashtu e dim që kjo temë kërkon angazhimin e gjithëve. Ne sigurohemi se ajo që është e natyrës tonë si ekzekutiv, edhe si zbatues të po e quaj obligimeve që burojnë nga legjislativi, nga ligjit, nga to, ne do t'i zbatojmë. Sekretaria shtetërore deri më tani ka planuar mbi 180 aplikacione. Jemi të vetëdijshëm që kompenzimin material, të cilën këto kategori do t'a përfitojnë, lehtëson sa do pak kushtet e vështira jetësore të tyre, por nuk mjafton të shkryjë plagët e kësaj kategorie. Anditi në Kosovë, duke ndërtuar kështu mekanizmat lokal dhe të qëndruar të ardhmen. Kjo kërkon edhe avokime të zëshëm të shoqërisë civile dhe vetë. Uraj që puna e sot me të shkojmë barë dhe me që konferencë. Zoti Kryeministër, shpresoj që mund të na drejtoheni. Faleminderit Kryeministër për ardhjen tuaj dhe për adresimin. Presidentja Jahjaga nuk kam nevojë.